Kosova Republikë, me shpall pavarësi, liri, qysh ke dasht ti. A pe njekin rrugën e mirë politikanët tonë? A po menon që janë n'rrugë drejt? Jo. Pse? Pse? S'jam, s'jam. Ata krejt, krejt ka vojt, Isa Mustafa, Ramush Haradini, Hashim Thaçi, kë Më që akun për akun remin. Krejt për veti. Krejt për veti. E Albini? Albini, ka shku? Po, Albini duhet me qysh shkoj, krejt njëherë me shku, këtë ka të kaloj. Ka të kaloj. Çka po duket Albin Kurti? Po, që dikun mirë, Unë ku për krejt, e martoj të vllavin. A? 200 kilo që i me konë. A? Ku ku mardhën, që kjo asën asoni, nota dorë që ku tjeshën dhe bushme. E kanë unë shtogën, një flamur të Jugosllavisë, një të një shnene. A bë që asën shka ke bo që zhollu? A? Që ta flamura, Ta pak e hutë. E shkova të sogën këtu, një armatur gjosht e zgota, e thira gruj, qep ma flamurin që kom. Ta ka flamurin to, e kom si këtu. Sa ban milici kom shkua. A ku një dragoshe me një shko në e thash qështu, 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 qështu. Gjithçka vashë. Ti tha, ti tha nesër në sa ora shkojnë për dëbush, thash Pi tjetër te non ditë që sa gjë. Pi Bardhanonës, të supi i ka nolë dromat krejt. Krejt, flamuri që të që. Shërokët e burtit. Edhe, sa kthej e tha, a nuk e di. Na kanë prit aty. Ai shkavi ku du. Rune tha flamurin, tha mirë, tha. Flamurin tha rune, tri herë shkavi. Ata përpara me dhomë, na përmas. Kur mi dorë këshe, ato va mua, mua pak, edhe më përshti. E pse po menon që Albin Kurti o tu bo mirë? Po, nuk po, nuk o tu ditë mirë. As Albini, a? Jo, vallohi. Pse? U këtë ku për dhe krejt. Krejt i ku vërtet unë. As Albini s'o tu ditë mirë. Nuk o tu ditë. Çka, çka do të me bo sipas teje? A ka me shkije ko dhe dhe verë shumë. Edhe Albini, a? Edhe Albini. Albin Kurti. Ah. E çka do të me bo na simas? Kush do të me konë krye? Do të me konë një ma i ri, ma i shkollu, ma çka? Për, për kryeministër, për Kosovë, për plak Kosovë, e kryetar Kosovës, vetë sërojë kome, se ka punu me ish Jugosllavinë. Po ai qeti me thë ku marru në me punë që bërë mirë. Ku marru ai punon kokë, ja ku marru emrin. Ta kanë për vete, vish për vete.